Asgjë më pak apo më shumë se gjithçka ka denoncuar ndër vite pamfleti. Më në fund SPAK-u zgjua, ose e zgjuan. Shqiptarët duan rezultate dhe SPAK ishte drejt skadimit të afatit për të përmbushur pritshmëritë e të gjithve. Mirë po fatmirësisht, e shpëtoi fytyrën në momentin e fundit. Sot SPAK i dërgoi një shkres Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ku i kërkon formularin e vetë deklarimit të ish-presidentit, aktualisht kryetari i Partisë së Lirisë, Ilir Meta. Kështu, zyrtarisht dhe më në fund, SPAK nis hetimet për Ilir Metën. Fokusi i hetimeve është pasuria e familjes Metaj, për të cilat kemi folur aq shumë, sa SPAK nuk ka nevojë as të lodhet shumë për të vulosur prangosjen e njeriu dhe familjes më të korruptuar në Shqipëri në 30 e kusur vite. Aferat që lidhin direkt dhe indirekt Ilir Metën janë aq shumë e aq të rënda, sa mjafton njëra për ta burgosur minimalisht 20 vite. Lidhur me këtë ngjarje, mohullësisht pamfleti do t'ju mbajë të informuar në orët në vazhdim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.